vajza, ky është një rast super ekstrem e cila është realizuar live në TikTok. Historiku i këtij floku, vajza ka qenë bjonde para 8 muajsh, pasi ka lyer rrënjën herën e fundit bjonde, pas një muaji. Mirë, po pasi ka shkarkuar, ka dashur të rilyet kuqe dhe i ka bërë një kumbull, një lejla shumë të errët. Vajza, dëshpëruar, ka dashur ta heqë dhe i ka bërë një shkarkim dekolorant dhe ja kanë dëmtuar të gjithë flokun. Pas këtij dëmtimi sigurisht fatal, ajo sërish i ka mbajtur këtë të kuqe deri kur vjen një moment që o duhet të arsoj, sepse nuk po e duron dot në këtë gjendje, o duhet të çeli. Dhe sigurisht më kontakton, nuk e prisja kaq shkej sepse është një takim i lënë nga telefoni, nga Instagrami me video. Mirë po, gjendëm në një situatë të tillë dhe sigurisht që gjithçka është e mundur me dekolorantin oligo dhe me teknikat, me trajtimet mbrojtëse dhe për kujdesjen profesionale. Ajo çfarë i kam premtuar vajzës është një bezh e bukur. Më pas, seancën tjetër një bjonde të pastër. Kushti vetëm që ajo kishte është të mos i dëmtohesh floku, ishte e tmerruar pasi askush sigurisht nuk e kishte marrë përsipër për të realizuar këtë lyerje. Siç e shikoni, realizimi është një bezh e bukur, fantastike, është lidhur në mënyrë të shkëlqyer pa u dëmtuar asnjë fije floku. Pjesa e palyer që nuk ka qenë dekoloruar më parë, po 8 muaj vendosesh dhe mbi vendosje e të kuqes, dhe pjesa poshtme që sigurisht, siç e keni parë video, ishte gjithatë copë dhe shkrum dhe kputje nga do, një flok që realisht nuk ishte për të dekoloruar, ishte vetëm për ta trajtuar, në mos themi dhe për ta prerë, por shërbimi tek Alida Bleta me produktet, me oligon dhe me kujdesjen profesionale, sigurisht që është një nivel tjetër. Sigurisht këtë e konfirmon ky material video, ky rast i realizuar live. Patjetër që ky nuk ishte një flok për të dekoloruar, përveç se në dorën e Alida Bletës për të marrë të shërbim. Dhe çfarë nuk duhet bëni gabim, përveç se bëni një gabim, hiqni bjonde, në momentin që doni të riktheheni, kujdes, mos hiqni dorë nga bjondja. Më mirë në një gjendje të shkatruar dhe tesin në këtë ecuri, në këtë fazë që vajza kaloi, sesa të errësoni dhe të rrini 3-4 vite. Mirë që rrini 3-4 vite, sepse të gjithë profesionistët i kishin thënë, ku kishte vajtur dhe kishte pyetur, kishin thënë të duhen 3-4 vite. Mirë po vajza me finjan do përdorte bojën dhe sigurisht mbas 3 vitesh ajo do rikthehesh në bojë për të arritur një fazë çelje dhe do ishte akoma më keq se tani. Prandaj kujdes me shërbimet që merrni, më mirë rrezikoni dhe gjeni mjeshtrin e duhur për këto realizime dhe ecni në rrugën e duhur, atë që ju dëshironi, bjonden e pastër.